Pra, njeriu duhet të mëson të din shumë për të mujt me kuptu fen e tij, cilën do fe që i përket. Ama jo të gjithë e shohin këtë balancë. Ata që nuk ka të din, tjerë që nuk duan ta shohin dhe e kundërshtojnë. Madje thonë shkenca, në fakt njerëzit i largon nga feja, ose edhe kundërta feja nga shkenca. E kundërta, absolut, unë mendoj si ju përgjigjen ju këtë? Që unë ju përgjigjen me jetën time, me punën time, unë çdo gjë në jetën time që kum bë bazuar në postulatet shkencore. Dhe e patë edhe atje edhe mirë njohje që ju ndonë për këtë, edhe nga institucionet më të larta profesionale botërore. Për shembull nga shoqata Asociacioni Ortopsikiatrisë Amerikane, për shembull është jap një vlerësim për punën profesionale që bëj. Por nikosisht çdo gjë që kum bë në profesionin tim, e kum bë në pajtim të plot me udhëzimet e krijuesit në librat e shenjtë. A më kuptot? Do thotë asnjëherë nuk kum pas kontradikt, nuk kum gjetë kontradikt ndërmjet postulateve të verifikume fetare dhe atyre shkencore. Dhe vetëm që është pasuru personaliteti, sepse ndryshe nuk mundet, se ajo dija për cilën folëm, nuk mund të jetë dije komplete nëse njeriu e mohon qenën e tij shpirtërore. Ndërsa sot shkenca bashkëkohore shpirti nuk e pranon fare që ekziston. Na gjithë e dim se ekziston edhe në veprimtarinë krijuese dhe kulturore dhe këtë, por shkenca bashkëkohore nuk e pranon ekzistimin e shpirtit. Dhe kjo automatikisht qet në pozitë inferiore ndaj dijes së vërtetë. Po kupton? Do thotë duhet synu, shkenca duhet synu në vazhdimsi të zhvillohet, të përparohet, të mësohet, të avancohet për të kuptuar fjala e Zotit, i cili e ka dërguar shpirtin e tij në trupin e njeriut për një kohë të caktuar. Okej, do të bëj edhe këtë pyetje. Disa njerëz kur përjetojnë ankth apo depresion, mund të mendojnë se u kanë bërë se hire. Po. Shkojnë te hoxha. Si shpjegohet kjo? Mbase ndoshta për faktin se simptomat janë përbashkëta, ndjenja e panikut edhe frikës, çrregullimet e gjumit, e tjera, gjërat njëjta. Eksakt. Tash ju, ndërmjet besimit, shkencës, gjithmonë aty ku e thash, gjithmonë edhe të besimi edhe të shkenca. Gjithmonë, asnjëherë të mos u largu, as njënit, as tjetrës. Gjithmonë të mundu me e gjetë vërtetën në këto dy të vërteta të mëdha që ekzistojnë. Kjo që e thatë nuk ka vetëm veçori e popullit tonë. Besimi se simptomet e ndryshme psikiatrike, si ankthi, si deluzionet, çrregullimet perceptive, depresioni, vezveset që ju thot populli, ose idetë obsesive, kompulsionet e ndryshme, çrregullimet psikiatrike, vjen nga bota e padukshme, është një besim, një bindje shumë popujve në botë. Gjithë ka kine për Evropën perëndimore, në Amerikë, psychic, e qelë aty një lokal, atë shumë psychic, unë merrna me ekzorcizëm, unë merrna me largimin e gjinëve prej trupit njeriut, unë merrna me këtë, unë merrna me atë. Do të thotë kjo është dukurin këtë botën. Pse? Se truni është i pastudium, ende, vetëm 2-3% e funksioneve të neuronëve të trunit është i kuptuar nga shkenca, dhe njëkohësisht ekziston në atë domenin e identitetit ose besimit, ekziston ai koncepti i botës së padukshme. Bota e padukshme, në të cilën ekzistojnë edhe krijesat të tjera përveç njerëzve. Dhe kjo tash krijon hapësinë, kur nuk ka dije të mjaftueshme për me kuptuar këtë, krijon mundësi për manipulime. Dhe njerëzit prej stigmës që e kanë nga frika, nga smundja psikike, ikin te persona paramedicinal në mënyrë që mi ik asaj, unë nuk jam i smut psikisht. Unë kam një ndikimi nga kjo bota e padukshme. Këtu ka shumë për të bërë në hapësirën tonë, në shtetin tonë, edhe në shtetet e tjera, po unë po foli për shoqërinë tonë. Ka shumë për të bërë në vendosjen e urave të bashkëpunimit ndërmjet bashkësive fetare që i njohin dimenzionin fetar të çështjeve dhe shoqatave profesionale. Gjithmonë keni qenë për një bashkëpunim, një farë dhe koordinim. Në atë mënyrë rritet niveli dijes. Kjo është ajo që... Para se ta